Hotel Bar Restaurant Rozafa është pikërisht ajo që më duhet. Aty gatuhet kuzhina tradicionale shkodrane, por edhe ajo bashkohore. Stafi është i kualifikuar. Ka një kapacitet prej 220 vendesh, aspirim dhe çdo gjë tjetër. Ti ambienti të mrekullueshëm i bashkohet edhe pista për jashtë. Arredimi, dekori dhe të tjerë aksesorë i japin restorant Rozafës një pamje të hijshme dhe mallështore. Është gjithçka që më duhet për dasmën time. Vendi perfekt për rastet tuaja familjare. Hotel Bar Restaurant Rozafa. Ne jemi miq të mirë dhe ndaj mes nesh gjithçka. Kohën e lirë, kënaqësitë dhe pijet e preferuara, Derbi. Derbi, ndajeni me miqtë. Fonderia Night Club fillon serin e eventeve magjike për vitin 2013. Një hapje madhështore për këtë vit, përkon me një natë kaq të veçantë. Happy Valentine's Day with Nick Camarera and Alinka. DJ Best B. Jeni të gjithë të mirë pritur për t'i dhënë kuptim tjetër ditës së të dashuruarve. Fonderia Night Club ju dhuron një mbrëmje dashurie fantastike me datën 14 shkurt. Kontaktoni në këto numra telefoni 067-31-22-700 ose 069-27-80-554. Fonderia Night Club ju pret me datë 14 shkurt. Nick Camarera and Alinka. Urgjenca e qytetit, 24 orë në shërbimin tuaj. Telefonone në numrin 127 ose 022 24 33 27. Shërbimi i urgjencës. Përshëndetje. Jam i interesuar për shërbimin e internetit dhe televizionit. Po, mund t'ju ofrojm shërbimet ndryshme interneti si dhe platformën digjitale HD të kombinuar me paketën Upcom ndërkombëtare. Ju mund të përfitoni shërbimet tona internet, televizion dhe telefoni në një kabull të vetëm. Kërkoj një linjë interneti me shpejtësi 50 megabit për sekondë. Vetëm kaq? Ne ofrojm edhe më shumë. Sa më shumë? Nëpërmjet teknologjisë D3, ju mund të përfitoni shërbimin e internetit me shpejtësi 100 megabit për sekondë. Vërtet? Në Upcom nuk duhen 100 vjet për të ofruar 100 megabit për sekondë. I'm yours. Amo dhe ti, kujtova se çdo ti thoje.